Në teqen e sheh Muhedin Dervishdanes në dushnjë të Gjakoves, e cila aktualisht udhëhiqet nga pasardhësi i sheh Muhedinit Shetekiu, mbrëmë ndodhen personalitetet të shquara të jetës në vend. Derën e kësaj familje të madhe ndëroj me pjesëmarrjen e tij edhe Rifat Jashari, vëllai komandantit legjendar Adem Jashari. Nuk munguan as figurat e jetës politike, në këtë natë të veçantë i pranishëm ishte edhe akademik në Gjadaci, i cilin nga ky vend i shenjë të tha se këto festa janë dëshmi e unitetit. I duhen takimet e këtila, sepse është një e thanë ma e menjshmi ndoshta në historinë e njerëzimit, tërsia është gjithmonë ma e madhe se shuma e pjesve. Kur jemi së bashku, jemi ma të qëndrushëm, jemi ma të fort, jemi ma tolerant. Punojmë për të mirën e njerëzimit, për të mirën e adheut. Respektojmë me nderë të veçantë të gjitha ta që nuk e kanë këtë fatë të jenë sonë të në mesin tonë, por kanë fliju jetën, familjen, për datat këtila të mdha dhe besoj që kjo tradit duhet të vazhdoj. Arsye ardhjes e këtyre personaliteteve në këtë konak ishte festa natës së madhe të Sultan Evruzit, ndryshe lindja e Imam Aliut, apo si shnjet edhe si festa e Ashures, e cila u shënua me rite fetare të tarikatit Sadit. Është më rëndësi se në shumica e shëlirëve dhe dërvishve, qoftë edhe mirëtve, apo pjestarve të fesë islame, marrin dorë, marrin asiat të shëjë mund këtë natë, se është natë a fillimit të gjallërisë. Për të bërë dhe me të veçantë këtë festë, trashëgimtarët e sheh Muhedin Dervishdanes, gjysi Shetekiu, për herë të parë në histori ku në qindra vjeçar të kësaj familje, kishte vendosur që të realizojë amanetin e tatit dhe e veshi me petkun e dervishit, vëllain e tij Petritin. Ndjerë në Babëzdan, po vesh vllavi vllavin, pris gjalli. Unë jam shumë i lumtur që e kom vesh vllan, është një dervish, një djalë shehu, që është i përgatitur, ka qenë i përgatitur si fëmi, edhe e ka mëritu mu vesh dervish në akip, dhe më thonë, zavend shehu. Rëndësia pëse në ato është maspori që një kem me ndjerë, normal, që një kem rrugën e Babëzdan, porit tonë, Dervishdanës, Gjyshit edhe Shemydinit. Dyert e kësaj shtëpie të Zotit do të jenë të hapura për të shërbyer besimtarve, ashtu si na e lan amanet para arsit tan, thar mes tjerash djemt e sheh Muhedin Dervishdanes.